Kreu i opozitës Lulzim Basha vijon të shpalos për para qytetarve platformën qeverisës e të PD-s, në themel të së cilës është ulja e taksave dhe e çmimit të energjisë, si dhe mbështetja për biznesin. Kryetari Basha u ndal në një takim me banor dhe tregtar të Vorës dhe të Marikajt. E sa të shko fatura e energjisë në mujë? Më shko 200. 200? Pa. 180, 200. Sa e kishe për para? Po, shumë pak, 60-70 kënë pagujtë. Qysh ke kolpë e dritave, filloj më së nëjë, dy shqeza. Më thonë reale, pa mundi e ndërtimit të gjitha që në bëllë e punës, bitë që, ku të shkoj? Më shumë frika. Do të eqin frika. Do ulin taksat, do ulin qënjën energjisë, vetëm për mes këtyre do këthejmë lekë në konsum, 1 miliard euro do të këthejmë ekonomisë, vetëm duke ulin taksat, duke ulin qënjën energjisë, vetëm e këto fillon konsumit. Gjatë bashkëbisedimit, banorët denoncuan politika që po rëndojnë ekonomitë e tyre, ndërsa nuk munguan dhe rastet kur është tentuar të blihet vota, apo edhe vështirësi të tjera, si pamundësia për të përballuar çmimin e ilaçeve. Merri këta jetë, hajde voto për ne, e kemi makinën këtu, që e makinën. Nuk androj, në shpirtin të me jetë nuk androj, kur bi një politike që kam tha. Bëdhë sa të shkoj ke qendrë votim të në makinë. Bëdhë sa shumë për shkoj. E ne ja këthy dorë në nga. Sa shme madhu balë, mitraljohës dhe topin, se sa ndjekan s'po më rapshmo. A bo një shtetë shumë i korruptu, nuk më kalon i lachet. 7 vula nuk e merë parasysht, pas marrë shë rekomendimin e 7 mjekve, 7 vullave parasysht. Marrë 20 mile, më vrath perën e ija, më vrath zoti, si por i marrë, i qësa imi këtë rita. Në takimin me fermerët e Marqinetit, Prezës, Domjes, kryetari i Partisë Demokratike i njohu ata me disa nga pikat e programit për bujqësinë. Investimet në infrastrukturë, tha Basha, dhe mbështetja e drejtë për drejtë me subvencione janë dy nga shtyllat e mbështetjes buxhetore të bujqësisë. Basha u angazhua që për personat në nevojë ekonomike do të ketë vëmendje të veçantë nga qeveria e Partisë Demokratike, i cili prezantoi disa nga pikat e programit për të mbështetur familjet në nevojë.